Në kulturën shqiptare, besa është diçka e shenjtë, një fjalë që nuk shkelet kurrë. Të jepësh besën, do të thotë të lidhësh shpirtin me nderin. Dikur thuhej, ta jap shpirtin, ta fali djalin, por mbi besë nuk shkeli. Në kohët e lashta edhe gjaksi po të hynte në kullë e të kërkonte besë, shqiptari s'e vriste dot. E përcillte përtej kufijve të fisit, me një degë gjethi në jakë si shenjë që ishte në besë. Kushdo ta shkelte atë, turpërohej për jetë. Besa ka bashkuar shqiptarët në çdo kohë, nga besëlidhja e Lezhës tek Lidhja e Prizrenit e deri tek shpëtimi i hebrenjëve gjatë Luftës së Dytë Botërore. Është virtyt i trashëguar nga ilirët, testament moral që s'e shkrin as koha, as dheu. Ajo është ligj pa letër, por më e fortë se çdo ligj i shkruar. Një fjalë e dhënë që ruan nderin, jetën dhe kombin. Besa shqiptare, fjala që s'ka përkthim, sepse s'e kupton dot kush nuk e ka jetuar. Ne jemi histori epike, aty ku e kaluara rilind.